Në një vjetorin e nisjes së luftës në Ukrainë, Sali Berisha vendosi ta niste konferencën e përjavshme me gazetarët ndryshe. Pas këtij momenti solemn në nderim të viktimave që ka shkaktuar pushtimi rus i Ukrainës, Berisha ju rikthye aktualitetit politik në vend, duke u përqendruar në dy çështje. Për temën McGonigal, Berisha ja shpërsoi akoma dhe më tepër akuzat, duke theksuar se Komisioni Hetimor Parlamentar për këtë çështje nuk do mund të pengohet. Parlamenti mund të votoj kundër, po parlamenti s'mund të pengoj kur votimin për Komisionin Hetimor. Parlamenti automatikisht duhet ta ngrejë atë. Jashtë vëmendjes, kryedemokrati nuk la edhe ish-ministrin Arben Ahmetaj. Duke i komentuar deklaratat e tij mbrëmjen e djeshme, Berisha tha se Ahmetaj nuk do mundet dot t'i shpëtoj dënimit me burg. Për Tiranën, e vërteta është që ka shkrojtur aty që kjo nuk është kompetence imja. Pra si të thush, a ju ka thënë, po vidhni, po unë, s'po firmos. Kështu është e përmledhja. Atër për këte kjo shkon, bashkë me ata që kanë firmos, për vjedhjen burë. Nuk shpëto. Berisha komentoi edhe distancimin e disa prej partive që kanë qenë aleat tradicional të Partisë Demokratike. Nuk besoj se ata kanë zjerë një kandidat për Tiranën, por, ka një gjë këtu. Po thuj se çdo forcë politike përpiqet të provoj veten me këshilltarët. Gjë shumë normale. Themi vërtetën. PDI-u akoma është në zonën gri, po shof se nga po shkojnë. Nuk mund them se do shkojnë nga do vinë nga PD-ja, po do shkojnë nga PS-ja. Nuk mund të them.